Jemi rikthy tashmë në studio për të vazhduar me bisedën e fundit për këtë edicion. Do të flasim për një rrëfim suksesi. Këtu me mua është Argenita Feto, e cila njihet për pikturat e saj të veçanta, për muralet, tejet, bukra që i realizon kudo nëpër Kosovë. Mirë po, për te këtyre dy temat, do diskutojmë për një tem që Argenitën, po besoj familjen e saj edhe neve si shtetë në Kabo Gogja Krenor me fotografin e saj në natëfar billboardin gigant të Times Square në sheshin më të famshëm të New Yorkut. Ka dalë emri piktorës, fotografia e saj, se për çka do i zbulojmë zbashku me Argenitën. Argenita, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit. Vlerësoj shumë që gjetët kohën mesin e tërë angazhimeve që i keni pas. Faleminderit. Po shpresoj që nuk të kemi lodhë shumë na gazetar tash mas suksesit të fundit të të kontaktu. Atëherë çdo sukses e ka dhe atë sakrificën e vetë. Pa dyshim se po. Si ndodhi gjithçka? Si arrite që jesh pjesë e një billboardi kaq të madh siç është ai? Atëherë jemi dy kosovare, jam unë bashkë me një kolegë mimozën që kemi qenë pjesë e këtij billboardi, domethënë të Times Square. Morëm një ftesë në muajin prill, domethënë nga një mikë jona që thuaj që jena të përzgjedhura në mes 100 artisteve në mbar botën. Mirë, për normalisht nuk është diçka besueshme pa tamam pa ulumtu domethënë në lidhje me këtë pjesë. Më pas e morëm dhe një ftesë tjetër nga organizatori, kështu që ishte domethënë tamam e besueshme dhe kështu që tashmë bëm edhe pjesë e këtij ekrani të madh gjigant në Kur e morë fillimisht lajmin, ftesën ose çka do të thotë në fillim. So ishte e besueshme ose cilat kanë ato ndjenjat e para që normalisht është një ndjenjë shumë e madhe sepse tën i kena domethën pretendimet që më mbri sa më larg domethën me sidomos ne me pjesën e artit. Po ka qenë mbështetja mund të them edhe e miqve, familjarëve të cilët na kanë përkrahur gjatë kohës. Dhe ajo ndjesia që përpos që po përfaqësojmë domethënë veten tonë, jena të përfaqësojmë dhe vetën tonë, ajo e shton domethënë dy fish kënaqësinë edhe më të madhe. Edhe si rezultat i krejt punës palëshme, punës së përditshme, u shpërbly me një veprim të tillë. So krenor ishin familja më pas ose shoqënia, e nisën me të shkru kur e kuptun, kur u publikun këto pamje. Atëherë si që cega, domethënë të gjithë kanë qenë shumë të lumtur dhe janë ndjeshë shumë krenarë dhe me ne, kështu që kjo më ka motivuar shumë që të punoj tutje, që të mos jem vetëm në këtë ekran, po të jem në ekran edhe më të mëdha botërore. Kjo ka qenë po besoj një shtys gojja e mirë tash, për me vazhdu. Një motivim që me jetë tutje. Janë 100 femrat, 100 gratë nëse i referohemi artiste të sukseshme në përbot edhe janë gjitha gratë cilat miren me këtë lojt të artit apo lojt ndryshme të artit? Normalisht arti ka disa degë dhe më thonë të ndryshme, mirë po në përgjësi dhe më thonë në fushën e artit të gjitha janë të kualifikuar më të tamë. Ju po besoj nuk e keni pas mundësin me qenë pjesë? Edhe me pa në momentin e shpaqës. Si që dim që i kena këtë problemi në viza, që që përshpesojmë që të ardhme pëse jo kemi edhe pjesë dhe më thonë në këtë nëgjare, në nëgjare të tjera. Para se të publikohen, se përbesoj për gjitha ta cilë të janë duke një andjek, ju intereson kjo pjesë sa me ditë, para se të publikohen i morgje të tila në një billboard të tilë, kontaktoni para prakisht, toni që të merë një pjesë në... Kontaktoni, dhe më thonë, mandi normalisht... So gjatë ndodhë kjo për para se të publikohen po mjetë? Zakonisht një muaj më parë, dy më barët, varsisht për organizatorit, që i kanë planet. Edhe kaq nuk është të mjaftushme për me i rregullu dokumentat e për me ecë për në Amerika? Jo, varësisht të më varë, dhe më thonë edhe prej shtetit, sepse më do njëherë ndodhë kur ka në ftesa urgente që lëshohen edhe vizat shumë më shpet. Më shpet. Mirë, por nuk kemi tentuar për Amerikë, për shkak që edhe punt nuk i kishën, dhe më thonë, të shkanim momentalisht, për shkak të angazhimet të shumë ta që i kemi. Por në të ardhmen shpresojmë që ta kemi atë mundësi. Shpresojmë që me po besoj edhe unë që kjo nuk do të jetë hera e parë, në fakt e fundit që kjo është thjesht një fillim, kështu që do të jetë një fillim. Derisa ne po flasim, nëse e kemi regjia, tot disa fotografit na shoqërojmë me pamje dhe ti komentojmë bashkë me Argenitën në dy ekrane kur të na ndihmon regjia. Janë fotografi këto të cilat po besoj që Argenit për ty do të thonë shumë tash.
Po besoj se regjia për pak i bën gati fotografit. Merresh me art, është shpërblytash për juve, po besoj edhe në bazë të suksese, po sukseseve tjera të cilat i keni pas në vazhdimësi. Atëherë kisha lidhë dhe kisha ndërlidhë, dhe përthojmë këtë fjali, sepse gjithmonë thuhet që më artë nuk kam bjetes. E kështu e bëndesht të me dojnë. Do doja që edhe më artë ka, dhe më thonë njetë, kështu që thjeshtë të cili profesion e dënë atë mundin e vetë, dhe më thonë duhet shumë punë me bo dhe me s'më dërzu asë njëherë, sepse pas gjithdo dherë hapet një dherë tjetër, kështu që me punë dhe me gjitha mund t'jarri shumë largë. Një mesaj shku i mirë, unë këtu në pak të dhe deshta me undalë. Sa e vlenë me umarë sot me artë në Kosovë? Sepse dinë se në Kosovë edhe në shtetet tjerat, më i rësh me artë, ndoshta është një farë dalimi i theksumë. Është një dalim mirë, po mund të themë se ko të fundit në Kosovë është futur shumë në trend, dhe më thonë arti, sepse përësha që kërkesat janë shumë të mdoja, dukër njësër dhe nga në kafeteri edhe në për hotelleri, dhe më thonë se cili vend, dhe më thonë dëshërën që ta ketë një pun prej artisti, qëfë morale apo pikturë. Edhe pun të të cilat përbesoj që ju artisat e meni pa pikë, problemi, kështu nuk keni kërkesa. Këtë dhe më thonë bërët prej kohës, po normalisht që të gjitha i pranojme dhe mundohemi që ti bëjmë të gjitha. Kur po i përmendim këto loj kërkesat të bizneseve ndryshme për mi pos moraljet e juaje, po dhe shumë artesve tjerë, cilat janë, ose shka kërkohet ma shumë tasht nga ju për me pos pjesë e një biznesi? Atër vërësisht. Piktura klasike, dishka më moderne. Këtë varësisht në varët edhe për janë bjetin të cilëtot, dhe më thonë mundohen që me i përshtat edhe në bashkëpunim, dhe më thonë me klientin, mundohen që të gjejmë një mes, dhe më thonë do njerë përzime dhe atë klasike më moderne, në kështu që nuk ka diçka të faktune. Nuk do të thotë janë gjonat miksume varësisht prej kërkesës edhe shiesës. Po cilat ju i punoni me që? Atëra unë një ma shumë të bëj pjesën e realizmit shumë, sepse është ajo që në flenë, dhe më thonë në shpirt. Mirë, po edhe abstraktën dhe njerë pëse jo. Ti këto bolë mirë që këj bëjsh e esh me i kuptu edhe na që kanë realizmi edhe abstraktja i shkonë perfekt. Për krejt ata cilë të janë duke në ndjekë, për te i pikturave ju e përmendë se punoni edhe moraljet ndryshme, sot përmbush këj profesion Argenitan? Atër unë e pas studimeve dhe më thonë bachelor dhe master, jam fokusuar më shumë të moraljet për shkak tërkesave të shumë të atë cilat i kam. Atër moraljet janë një gjithë të cilat janë në pa më shumë, dhe më thonë të publiku edhe sepse si që dim, gjithë njëri me ndonë të ashkrep një foto para një morali, ndërsa të pikturat është pak ma ndryshe. Edhe kjo dhe më thonë të bënd që edhe artistin të lidhet edhe më shumë me artdashit, edhe normal që të shkëmbim kontaktit të reja dhe që puna jonë të zgjerot edhe më shumë. Sa është e vështirë me punu morale, Argenita? Atër vështirësia është... Sese po besoj që është pak ma ndryshe, se sa me punu një... Atër është pak një sfid më madhe përshkak që ndonjë e ndodhim në lartësi shumë të mbaja, e ndoshta kjo mund të nga bëjt që të rizikohem e të jemi në rizik me jetën, mirë po saj përket pjesës teknikës është pëthuaj se e njëtë si në pëllurë, si në muri, kështu që kështë dalimi. Po besoj që për profesionist, asë njona prej të dyja nuk është fort e vështirë, masë një kurbojnë gjonat me pasion plotë. Nëse ndalimi për te i muraleve edhe bizneseve cilat kërkojnë ko pas ko ndoshta me pas piktura edhe muralet në për bizneset e tyre, sa janë njerës të apasionuar pas pikturës, pas artit edhe sa kërkojnë ndoshta që edhe në përshpit e tyre me pas gjanat dhe qanta, për shembo një piktur. Atër, mendoj se në ditët e sot më është duke kërkuar shumë, po ashtu kemi raste ko të gjithë të shiron të akene edhe një përtret, dhe më thonë të më të dashurve të tyre qoftë që janë të vdekur apo të gjallë, qëto që dhe ato janë kërkesa shumë të mëdha, që kërkohen dhe kështu që mendoj që është duke vlerësuar, dhe më thonë, qdo ditë më shumë. Kur ndalemi të kosto e të punuarit, sa ka kosto të mirësh me një piktur qysh prej fillimi dhere në fund? Nuk po kërkojmë shifra, po është gjojë kushtushme, pëllhurat ose ngjyrat? Normalisht që të mirësh më artë është shumë gjojë kushtushme, sepse materialet në ditët e sot me dhe më thonë janë në vjera shumë më të mdoja. Por që qmimet zakonisht në varët prej artistit edhe prej
sa profesional mund të jetë artisti, sepse ashtu edhe vlerësohet shumë edhe arti. Po më pas në treg, sepse janë gjana cilat janë të kushtueshme. E, si rrjedhoje kësaj me gjas të kushtueshme do të qenë edhe puna masnej kur të plasohet në treg. Normalisht atëherë pjestohen ato të dyja, ashtu që edhe gjehet një mes që të jetë edhe e përshtatshme, domethënë edhe dy, për klientat, për të dy edhe për klientët edhe. Mirë po, pikturat e ndryshme kanë edhe kosto ndryshme me gjas. Prej asaj se çka kërkohet në bazë të dimensionit, prej imazhit, prej dimensionit, prej imazhit domethënë, prej dimensionit, sepse ki piktura që janë me realizëm që do të thotë duhet të punosh më detaje, që të marrin më shumë kohë, ndërsa ki piktura që janë më abstrakte që mund të përfundosh shumë më shpejt, që varet edhe prej teknikës së përgjithshme. Argenita ke ndonjë mural nëpër Prishtinë dika? Po kam shumë murale, mund t'i shikoni në ambientet e hotelit Swiss Diamond. Po është gjithë pishina punuar nga duart e mia, korridoret. Mande kemi të shtëpia Dara është një mural i cili është shumë i pëlqyer për gjithë mund të them. Ajo pjesa e famshme e fotografive. Është ajo pjesa një murali, të është nusën nga Zadrimra. Ndryshe është ku fotografon krejt, po shkojnë në shtëpia Dara aty edhe... Po, dhe më thonë, ka qenë një ndër punët e mija në më të pëlqyra, më të them, për shkak që ndërlidhët edhe ajo tradita me atë nusën, edhe kështu që ajo, dhe më thonë, është një vepër që unë sot dhe pëlqej më shumë. Me pas kemi edhe në për disa klube, në edhe në mklub, edhe në disa të tjera. Do të thotë punë ndryshme në për vendet ndryshme. Ku e gjen inspirimin nëse ndalësh edhe pikturon diçka? Atëherë inspirimi është gjithmonë një çast, mund të them, një moment, por më shumë ti më ndihmojnë udhëtimet, sepse gjatë udhëtimeve shoh më shumë edhe ajo motivon edhe më inspiron me kriju ide të reja, edhe më marr me diçka më ndryshe. Kum dëgju shpeshherë se artista thonë se edhe stint luajnë shumë rol në inspirimin e tyre. Dikush e ka për shembull ditë me shi, janë më inspiruese për me. Çu shndron kjo pjesa me juve? Se unë nuk ka ndaj ndikim të madh domethën pjesa stine, sepse siç e thënë ka domethën varet këtë për momentin që ne inspirohem. Edhe mund të themi se ne gjithmonë mbyllemi në atelet tona, kështu që kur të mbyllesh aty nuk e shem motin jashtë, kështu që shem vetëm atë që e ke përpara. Edhe ajo që më ndihmon shumë ti është muzika, kështu që pa muzikë nuk mund të më punu. E, tash një sekret, a? nëse ka muzikë edhe piktura pasa më shumë pak më mirë. Normalisht, gjithmonë. Si profesion, në fakt pasion, më pas është ndru në diçka cilën e ki tashmë edhe profesion, edhe ke studiu edhe e një më së mirë ti. Atë që e bën. A mendon se nëse do i rikthesh e kërpi fillimit, e kështë zhjetë po të njëtin profesion për me vazhdu? Po, pa me nduar dyherë. Dhe se gjithmonë kanë qenë edhe ato dilemat, kur kam qenë dhe më tonë me vogë, normalisht që më ka përkrar shumë familja, por më pas kur doja dhe më tonë të filloja studimet, kanë qenë ato që zakonisht gjithë dojnë me qenë doktora, po që dëshira e prindve. Po, edhe dhe më thonë nuk jem dërzu asoj që e kom dalë gjithmonë edhe vetëm artin edhe kështu që kom vazhdu. Edhe kam filluar që është në moshë të rejtë mirë edhe me ilustrime të shumë ta, ku më pas se kam butuar edhe një libër me ilustrime në atë kohë, dhe pëse kam qenë shumë rej, dhe ka qenë një libër shumë i suksesshëm, sepse në pothuajse në të gjitha shkollat e gjakove, se të gjithë nxënësit e kam pasur atë libra. Atë libër, kështu që me atë ka qenë një shtyrje për mu që për artit edhe mund të fitosh. Andaj nuk dorëzohem edhe mendoj që se cili i ri që ka talentin për art, vetëm duhet të punoj, ta ushtroj që ta perfeksionoj, edhe normalisht që do arri shumë largë. Argenita, cilat janë ndoshta plotë? Se cili artist punëm për të gjithë pas njerë nuk ka ku për vetën e tyre. Kështu që po mundohem që pasi ti përfundon disa punë që i kam momentalisht, të fokusohem pak edhe të vetja ime, të i bëj disa piktura, që nga viti jashtëm të filloj të kem edhe ekspozita personale, jo vetëm në vend, por edhe jashtë vendit. Kështu që këto janë disa prej planeve. Që po më intereson me ditë nashë është edhe këta është kjo pjesa e prindve. Apo të kërkojnë tash mi pikturu
Më thonë atë një pikturë, në momentin kur kanë kërkuar fillim jatë, doktoresh, apo thotë tash s'ka pikturë se. Ja, gjithmonë kam atë mbështetjen prap, sepse ajo ka qenë thjesht normal një këshillë e prindit, sepse çdo prind do të mirë, domethënë tek fëmia. Për të kësaj intervistë. Tani domethënë ndonjëherë bëjmë shako edhe në familje, sepse nuk gjej kohë as në shtëpi më punu. Domethënë secili artist që thash më herët kemi kohë për gjithë, por jo për vete. Për vete. E, pa koha pandemisë më ka shërbyt që me bëhet diçka dhe në shpitemë, kështu që tani po më ndojshë. A po bëhet rëmuj kështu, kur po pikturon shpina hetë? Jo, e kam atë pjesën, jam shumë pëndonë të kështu që nuk e kam atë pjesën. Argenita, me qënë se jemi drejt fundit të kësaj pas ditës, sepse minutat po ecin shumë shpejt edhe përshkak minutazhës të caktuar. A ka diçka që unë nuk e përmenda që kështë dosh me theksu gjatë soj interviste? Atëherë, para një muaj, do më thonë, më të them një muaj, për një muaj e gjysë, kam fituar edhe qmim Leonardo da Vinci, që është një qmim shumë rëndësishëm për mua. Do më thonë, kam qenë pjesë e muzeut më të madhë në Milano Leonardo da Vinci, kështu që mora edhe atë qmim. Edhe jam ndjerë shumë e lumëtur, sepse vendi ynë është duke thonë, uthtuar edhe me larkë për te i do më thonë kufive tona. Unë përbesoj shpeshere, thome edhe këtu në studion e pas ditës, që artistat, pa dyshim se janë shëndru në ambasadorët më të mirë të vendit, po shpresoj shumë që në të ardhmen kemi pas sukseset tjera dhe fotografi të tila në billboarde, jo vetëm të New Yorkut, po në gjitha botës zënë fotografin tonë dhe punën që lënë ju e bënë. Unë falenderoj shumë që ke gjetë kome që imë pjesë. Falenderoj të ju për pjesën. Ndërka që nga këtu, do kalon,